Mirëmëngjesi për të gjithë ju shikues të Koha Vizionit. Ndryshe prej mëngjeseve të tjera, sot mëngjesin e kemi filluar në Gjilan, kryesisht në teatrin e qytetit të Gjilanit. Por pranë meje është edhe drejtori i teatrit të qytetit të Gjilanit, zotëri Erson Zymberin, me të cilin do të diskutojmë tema të ndryshme rreth teatrit sot. Erson, mirëmëngjese. Mirëmëngjese dhe faleminderit shumë për vizitën. Sot e ke fillu ditën me neve, mëngjesin me neve, por zakonisht qysh janë mëngjeset tuaja, një kafe ose qysh do që e nesne, qysh është rutina juaj? Po, tashma është një kohë gjatë që unë jam në udhëheqje të këtij institucioni. Natyrisht mëngjeset janë prej gjanave më të mira me të cilat kur ti ndan me kolegë, me njerëz që punojnë, edhe me njerëz të cilët i dan, edhe me njerëz që i ki afër vetit, jo vetëm në momentet e funksionimit të teatrit si punë, po edhe në momentet e ndarjes së kafës, bashkëbisedimit, edhe e diskutimeve të hallëve tona të përditshme, se si jemi zgjuar sot, çfarë dite po fillojmë. Unë këtë e ndajnë kryesisht me kolegët e teatrit Gjilanit, me ata cilët zgjohen herët, sepse aktorët një pjesë e tyre nuk zgjohen herët, për shkak natyrisht e dim se si funksionojnë provat e tyre, oraret e shfaqjeve cilat kryen mbrëmje, po me një pjesë të madhe të teknikëve, për të cilët jam shumë falënderues edhe për të cilët i konsideroj si shtyllë shumë të rëndësishme të funksionimit normal të një teatri. Pra janë shpeshherë teknikët janë ata njerëz cilët i shohin mëngjes të bardhë, me cilët i përshëndeti, qofshin në pjesë të tyre funksionale, qoftë një kafe me ta, një bashkëbisedim i shkurt, pastaj edhe me familjen, natyrisht nëse gjej kohë, në mënyrë që të fillojmë ditën e funksionimit të teatrit, i cili në orarin e tij zakonshëm nuk punon siç punojnë institucionet tjera, pra tetor punë si administrata e vendit tonë, po funksionon si orar pa orar, ne i themi, edhe vazhdojmë punën ditore në takimet që i kemi me stafin, natyrisht në përgatitjet artistike se çfarë shfaqje kemi sot, rregullimin e çështjeve administrative tek biletaria e gjanat e tjera. Por sigurisht që ju normal keni një rutinë si punëtor, si normal si drejtor, ki obligime shumë për teatri, a ka një rutinë të përditshme që e keni çdo ditë me bo qatë sen? Po, unë përkujdesem që çdo gjë shkojnë në funksionimin e vet, ti përshtatemi edhe ti përgjigjemi me shumë dashni, me shumë përkushtim pjesës së programit tonë që e kemi artistik ose repertorit mujor. Teatri ka rutinën e vet, domethënë shfaqjet të cilat janë dhënë mbrëm, të nesërmen në mëngjes largohen skenografit e asaj shfaqje, rivendoset pozicionimi i dritave, vjen skenografia e shfaqjes tjetër, bën gati kostumet nga punëtorët tona, garderobierët, cilat e bëjnë gati çdo gjë, edhe rekvizitat edhe gjithçka tjetër, në mënyrë që të jetë e gatshme për provën e mbrëmjes, nëse aktorët kanë nevojë një provë para shfaqjes kur hipet shfaqja për publikun, zakonisht mbajnë një provë të shpejtë, një kujtim tekstit, të lëvizjes, mizanskenit, të ndriçimit, të kostumeve, janë përgatitjet rutinore ato cilat e bëjnë aktorin me u ndjetë sigurt, mirë edhe rehat para daljes së tyre në skenë. Ne e dim që teatri i Gjilanit është shumë aktiv me shfaqje, me aktivitete, me gjithçka, por së fundmi në janar është mbajt festivali origjinal i dramës shqiptare, Talja e Flakës 2026, si u prit nga publiku dhe si shkoi ai festival? Unë e konsideroj si një prej festivaleve më të veçanta në vend që kemi, andaj kjo është një pasuri shumë e madhe, është një vlerë që ja shton jo vetëm qytetit tonë, por natyrisht gjithë skenave ose teatrit mbar kombëtar kudo që zhvillohet teatri ose krijohet teatr. Si vjetë edicioni ka shku shumë mirë, kemi pas shfaqje të cilat natyrisht spektatori ka do shumë, i ka duar trukit, po që është shumë e rëndësishme është fakti që ky festival i dramës shqipe, kur e thash është unik për nga natyra, ekzistimit e krijimit të tij është me faktin që në këtë festival marrin pjesë vetëm dramat ose shfaqet dramat të cilëve janë të shkruara prej autorëve shqiptar. Andaj kjo me një farforme stimulon edhe natyrisht krijon një pasqyrë të gjendjes aktuale të teatrit shqiptar, sepse në momentin kur kurohet programi ose kur krijohet pra pikërisht ky program i festivalit, edhe kur organizatorët ne si teatr marrim
diskutimet të para se cilat janë shfaqjet cilat do të mund të ftonim në festival, ne e shohim realisht gjendën në të cilën gjendet aktualisht teatri shqiptar. Sepse konsideroj që pa dramë shqipe nuk mund të flasim për një zhvillim të vërtet teatrit shqiptar, edhe prandaj e bën shumë të veçantë këtë. Masnej edhe pjesa e shumë rëndësishme nejat pas shfaqjeve, qëndrimi, diskutimet në mysafir që na vijnë prej Maqedonisë së Veriut, prej Shqipërisë, prej trojeve, gjithandej Kosovës, mandej prej qyteteve tjera kolegë tonë, e bojnë shumë të veçantë, e bojnë shumë unik, ku në këtë rast Gjilani ose teatri Gjilanit shndrohet në një shtëpi shumë dashur, shumë të ngrohtë, në një anar i cili është i ftohtë dhe ku na mundohemi që me ja ngro jo vetëm teatrin si objekt fizik, por natyrisht edhe zemrat edhe e gjithë atyre që vinë mysafirëve që ato ne të kalojnë në Gjilanin e ftohtë, në Gjilanin heroik, në Gjilanin për cilin i kushtohet ose i atribuohet ky festival. Por ju e keni edhe një program dhe një kalendar që e bën çdo muaj për teatrin e Gjilanit, për publikun që dojnë të shohin shfaqje të ndryshme që edhe i përsëritni. Si e planifikoni këtë program dhe si shkon procesi deri tek thirrja për marrë me bu shfaqjen këto dhe prej juve? Kjo është ndoshta një prej gjanave më të mira që e kemi si teatr dhe e marrim me fanatizëm, faktin që sidomos gjatë 8 vjetëve të fundit, si vjet bëhet viti 8, ku ne me fanatizëm arrime me majt repertorin mujor të qëndrueshëm, kjo ka ndodhur edhe vite tjera, po që her pas here ka pas ndërprerje, ndërsa që një kohë gjatë pavarësisht 8 vjet kemi filluar me mbajt për çdo muaj program i cili përveç shfaqjeve tona shpeshherë është hapësirë edhe për skenën e pavarur kulturore, për produksione të individëve, artistëve të veçantë, edhe prej teatrove tjera publike, qofshin të vendit tonë Kosovë, qofshin të Maqedonisë së Veriut, apo edhe të Shqipërisë, vinë, na vizitojnë, e japin shfaqjet e tyre edhe natyrisht e plotësojnë boshllëkun ton, për të cilin është shumë e rëndësishme që qytetarëve tonë, sidomos publikut në Gjilan, me të cilin jemi shumë falëndërues dhe i falenderoj gjithë ata që një kohë gjatë nuk kanë arritur me shkput lidhen me neve si teatr, edhe kjo na bën mundimi, na bën mundje krenar. Edhe natyrisht krijohet prej shfaqjeve të cilat i kemi në repertor, ato të cilat sa po i kryojmë, si që është rasti me premierën e fundit që do ta kemi nesër me shfaqjen Kabare 1999 të regjisorit Zana Hoxha, me të cilën jemi në koproduksion me Art Polis, në organizatën Art Polis. Prandaj shfaqja do t'i ketë 20 repriza tjera dhe ne organizojmë shpërndarjen e këtyre reprizave në muaj gjatë një vitit që të kemi edhe hapësirë, edhe që spektatorët kenë mundësi për me pa gjatë një viti shfaqjen e cila krijohet premier. Mandej janë shfaqje të cilat bartën për vitit kalum, disa për cilave mujnë me qenë shumë të suksesshme ose më dashura për spektatorin, disa për cilave jemi pjesëmarrës në festivale, siç është rasti edhe me God Bless America, me regjisorit Fatos Berisha, me shfaqjen Djali, me shfaqjen me shfaqje tjera, cilat kanë arrit me kriju një lidhje të veçantë me publikun edhe me cilat i mbajmë me shumë qef në repertorin tonë, ose siç është ta zëm fjala me shfaqjen Ajlan, me cilën për herë parë teatri i Shtetit Gjilanit prezantohet ndërkombëtarisht në një festival të teatrëve, me cilën edhe shpërblehemi në Poloni dhe marrim çmimin kryesor të jurisë, që për neve ka qenë arritje jashtëzakonshme, shfaqje të cilën e kthejmë her pas here, jo në mënyrë të vazhdueshme në repertor, po e cila i ka bën një numër të madh të reprizave dhe rikthehet her pas here, e marrim me shumë dashni, si një lloj relikti, si një lloj kujtese, dashurie me të cilën ne mburremi dhe me të cilën ne themi që kemi kriju diçka shumë të mirë në këtë teatr. Pastaj është edhe shfaqja që është e vërteta e regjisorit Agon Miftari, e cila i ka kaluar mbi 70 repriza, e cila ka, se di sa vjet tashmë janë bërë dikun afërsisht 6-7 vjet që është kriju si premier, edhe vazhdon të mbahet edhe të pëlqejet për spektatorit, edhe shpesh herë këtë shfaqje e rikthejmë dhe mbajmë edhe këtë me shumë qef dhe me shumë dashuri në repertorin edhe në programin tonë. Ka shumë shfaqje të fëmijëve, të cilat i organizojmë me shkolla, pastaj është programi i skenës pavarur kulturore, ku artistë ndryshëm krijojnë shfaqje cilat nuk janë në produksionin tonë komplet prodhime të teatrit të Shtetit Gjilanit, por ne e ndihmojmë projektin e caktuar, e lirojmë hapësirën, organizojmë stafin, me cilët artistë sapo kanë diplomu ose janë të ri, ju krijohet një mundësi që edhe ata të shfaqin talentin e tyre, dashninë e tyre për teatrin edhe ato që ata dinë me bëu më së miri.
Ti përmene disa prej shfaqjeve që janë kënd shumë të kanë pas repriza të shumta. E di që e ki shumë vështirë me thonë, po cila prej aty në shfaqje ka u prit tepër ma mirë prej publikut dhe që kërkohet më së shumte? është shumë e vështirë me përmend cila është me dallu njënën prej tyre, sepse një ashtu si nana s'mundet me i dallu fëmijët e vet se cili është më i mirë ose jo, po secila shfaqje në veçantinë e vet ka arrit me kriju një lloj komunikimit të veçantë me spektatorin, me publikun, jo vetëm në teatrin e Gjilanit apo në qytetin e Gjilanit, po edhe gjithandaj ku e kemi shfaqje. I tha shfaqjet që unë i konsideroj shumë të mira, janë ato cilat i përmenda, pra Ajlan e vërteta, shfaqja Djali, God Bless America, kohës fundit, ka shumë shfaqje cilat janë kriju dhe më herët, me cilat ne mburremi, me cilat ne kemi kriju një lloj pjekunie artistike, një lloj lidhjet veçantë me spektatorin, edhe cilët shpeshherë dinë edhe me shkru, me qenë kritik, dinë me shkru, me kërku shfaqjen, shkruajnë, kërkojnë, vinë teatr, thonë pse nuk e keni kthy ta zëmix shfaqjen, pse po vazhdon të mbahet kjo shfaqje, rikthene këtë sepse këtë e dojmë më shumë. Pra është formati veçantë i lidhjes që kemi kriju me spektatorin, edhe është respekti i ndërsjellë, sepse edhe ne respektojmë shumë kritikën, hapësirën, se në çdo vend ku punohet ka hapësirë për me u përmirësu, për me u bë më mirë. Edhe uroj që ky teatr, po jo vetëm ky teatr, teatrin vend të ketë sa më shumë spektator, vëmendje të publikut, të audiencës, edhe të arrijë të ndërtoj qëndrueshmëri të repertorit, edhe natyrisht të kemi një lloj sigurie edhe më të madhe, në fakt jo siguri, po një lloj rritje të buxhetit për produksionet të shfaqjeve tona, ato teatrët cilat funksionojnë më mirë, ta marrin vëmendjen e Ministrisë Kulturës edhe në aspektin financiar më të madh, jo vetëm të nivelit lokal, në mënyrë që produksionet tona të jenë më të pasuna, të jenë më investume edhe në pjesën e kostumografisë, skenografisë, bashkëpunëtorëve, artistëve cilët i ftojnë për me kriju një shfaqje, edhe të jenë hapësirë edhe për artistë të ri, sepse është shumë e rëndësishme që ne mos të krijojmë një platformë të një teatri i cili vazhdon me u kënaq me stafin që e ka, po natyrisht të jetë hapësirë për platformë për me sjell artistë të ri cilët kanë diplomu, janë të veçantë, po nuk i jepet mundësia që të jenë pjesë e një shtëpie teatrale. Andaj konsideroj se çdo teatër në Kosovë duhet të jetë vend hapësirë për të rinjt që pasionojnë më shumë se sa që ne jemi të vetëdijshëm, i japin shumë ngjyra, i japin shumë dashni dhe i japin shumë gjallëri çdo teatri që funksionon. Tu e pas parasysh se teatri i Gjilanit ka një publik shumë të gjerë dhe shumë të madh. Apo frekuentohet nga të rinjt edhe çka po i tërheq ata më shumë për me ardhur në teatr? Po është shumë e veçantë me këtë fakt na mundet me thonë që qëndrojmë shumë mirë në raport edhe me teatrët tjera, po sidomos në Gjilan, sepse ne jemi teatri i Gjilanit, edhe pjesën më të madhe të punës ose të fokusit tonë shfaqjet i japim në qytetin e Gjilanit, pra në këtë objekt ku jemi. Edhe kjo lidhje, kjo vëmendje që kemi të audiencës është shumë e veçantë. Në shfaqjet caktuar kemi një publik i cili është më në moshë, më janë më serioz në shijet e tyre, po ka edhe të ri cilët varësisht prej shijeve tyne, prej lidhjes, ndjenjes që ata kanë gjatë ditës vini, shohin, ku dijon rrethanave cilat ata ndodhen për momentin, sepse teatri është hapësirë ku ty është ndoshta ndërmediume të rralla, të gjalla që ka mbet, në cilën krejt në varfëninë e vet, arrin me kriju lidhjen e veçantë energjinë që e ka me spektatorin, andaj edhe çdo reprizë që është nuk është e njëjtë, pra nuk është si filmi ku ti e lëshon filmin edhe çdo reprizë e filmit vazhdon të jetë me milimetra i saktë. Këtu varet shumë prej energjisë në cilë aktorët vinë, prej energjisë që krijohet me lidhjen me spektatorin, krijohet një lloj shfaqje e cila te kalon nivelin e një produksioni normal të thjeshtë të shfaqjeve klasike, po që merr formë të një shfaqje e cila kalon përtej nivelit të ditor të punëve që i kanë. Andaj të aktorëve. Po flas edhe krijohet një lidhje shumë e veçantë mes aktorit edhe spektatorit. Mendoj që nuk mungon, varësisht prej jo që nuk mungon, por shumë i pranishëm. Janë shumë kritike, thashë edhe më herët në disa raste caktuar kur shfaqjet nuk arrin me komuniku mirë me publikun, po që i kemi edhe jemi me fat që si Gjilan, si teatri Gjilanit i kemi, falenderoj shumë për krejt vizitat që ata i bajnë,
edhe për krejt fjalë që na thojnë pas shfaqjeve, në komente në Facebook, në rrjetet sociale, dhe jam shumë i kënaqur që kemi arrit me kriju, me mbajt lidhjen e gjatë, sepse nuk është që vetëm e kemi kriju, e kemi mbajt lidhjen e gjatë edhe me të mërshme, me spektatorin për cilin jam shumë krenar. Uroj që edhe në shfaqjet në VM në vite tjera kjo lidhje të mos shkëputët, po të arrit të zgjerohet edhe më shumë, të krijohet edhe një skenë veçantë mbrëmjes, skenë alternative për cilën jemi që disa kohë të punu në atë drejtim, në mënyrë që spektatori ose publiku i ri të ketë mundësinë të shohë skenën e mbrëmjes, pra shfaqjet për orës 8, cilat janë shfaqjet formatit skenës madhe dhe skena e vogël e teatrit, që janë projekte më të veçanta, më alternative për të ri, qofshin atë teatri poezisë, qofshin diskutime, forum teatr, qofshin ato shfaqjet të skenës kamertale, pavarësisht prej programit që do të krijohet. Uroj që të arrijmë shumë shpejt të krijojmë këtë lloj programi të skenës alternative, në mënyrë që edhe publiku të ketë mundësi të zgjedhë mes cilës skenë, mes cili teatr do me qenë pjesë e asaj nate. Ti si drejtor i teatrit të Gjilanit, është e kuptueshme që ki shumë punë, shumë obligime, për cila është pjesa më e lodhshme e një dite në teatr, ose kur ki shumë obligime tjera shfaqje gjatë muajit kalendarek që e përmendëm, por edhe cila është pjesa më e bukur, normal, se gjatë një lodhje gjithmonë është një pjesë e bukur në fund ditës. Po natyrisht pjesa më e lodhshme është fatkeqësisht fakti që krijimi i produksioneve artistike ose i shfaqjeve ka lënë për shumë birokraci, qofshin ato lokale të nivelit administrativ, qofshin ato qendrore në Ministrinë e Kulturës, në komunë, kudo që janë procedura birokratike cilat shpeshherë nuk e lehtësojnë krijimin e një produkti artistik, po përkundrazi e vështirësojnë procesin, e ngadalsojnë, edhe për cilat ne si artist natyrisht nuk kemi të mendimit që këto do duhet të jenë pjesë e politikave tona ditore, sidomos kur bëhet fjalë për krijim të çfarë do pjese ose produksioni artistik, po sidomos në prodhimet e shfaqjeve. Kjo është pjesa më e lodhshme deri në momentin kur arrihet me u kriju një buxhet dhe deri në momentin kur fillon pjesa e parë, fillimi i provave. Deri këto është më e vështira, ato që nuk e du më shumë ti. Pastaj prej momentit kur fillojnë provat, ato e kanë dashninë e vet, e kanë bukurinë e vet, e kanë procesin e vet i cili është krijues, pra nuk është proces, çdo proces krijues mrena për mrena ka edhe telashe, ka edhe shumë harmoni, ka edhe lumturi, po ka edhe kokçarje, ka diskutime, të cilat deri në fund ta zëm në prodhimin e saj final para premierës, janë dikon varësisht prej shfaqjes, po dikon 40 deri 45 ditë prova prej fillimit në tavolinë deri para perdës, kur hapet perdja para publikut. Andaj këtë proces pastaj janë gjëra tjera me të cilat merren, po që unë gëzohen kur fillon me u pjek thojza një foshnjë artistike ose një shfaqje, edhe e cila fillon gradualisht me u rrit me reprizat që i ka deri në momentin kur ajo shfaqje arrin pjekuninë e vet artistike. Mos harrojna me përmend edhe festivalin e teatrit të shkollave të mesme, edhe si po pritet nga publiku, gjithashtu dhe si po pritet nga nxënësit e shkollave të mesme, se ata e kanë ndoshta shumica prej tyre janë për herë të parë në skenë, dhe tu e pas parasysh që është një publik goxha i madh, për ta është goxha një farë strese. Si po shkon procesi i atij festivali gjatë asaj kohe? Unë mendoj që po ashtu një prej gjanave më të bukura që ndodh këtij teatri është pikërisht ky festival, i cili ne kemi kriju me idenë që jo vetëm të krijojmë shfaqje ose hapësirë për të rinjtë që kanë talente dhe zbulojmë të identifikojmë talente, po që natyrisht kemi kriju edhe me idenë që të nesërmën, nëse një pjesëmarrës i një shkollës saktume nuk mund bëhet në gjithë aktor natyrisht, po që ai të jetë i lidhur me teatrin dhe potencialisht ajo familje ose ai djalë ose ajo vajzë ose i cili është pjesë e atij projekti artistik, do të vazhdoj të jetë një vizitor potencial i rregull, do të ketë një lidhje të veçantë me teatrin, edhe kujdesemi, e thash edhe më herët, që të mos shkëpusim lidhjen me spektatorin. E mendoj që është një prej gjanave shumë të mira që ndodh këtij veni, kësaj shoqënie, qytetarëve që jetojnë këtu, prej idesë fillimit komunikimit me shkolla, me drejtorinë e arsimit, me organizatat partnere cilat organizojnë këtë festival, mandej provat që ata i kanë, hapësirën, diskutimin,
e deri te krijimi i një produkti artistik i cili ndoshta në nivelin e parë nuk është super produkt profesional, po i cili i ka disa parakushte, i ka disa kushte mrena, i ka disa shtylla të cilat ata njerëz i bën me u ndje mirë, sepse teatri është terapi grupore, sidomos në momentet kur ata tri janë të ngarkuar në shkollën e tyre me programin me orë që i kanë mrena për mrena në qofshin ato shkencore, në fizik, matematik, në landë veçanta. Po që pastaj ata, si me thonë, relaksohen dhe pjesa e prodhimit një produkti artistik është më e lehtë, ata ndihen shumë të lirë, diskutojnë, i shfaqin ndjenjat e tyre, problemet që ata i kanë në shtëpi, problemet që ata i kanë brenda në shkollë, sepse është hapësirë, teatri është hapësirë ku i jepet çdo kujt me thonë mendimin e vet. Andaj edhe ata ndihen shumë mirë në momentin kur vinë dhe e krijojnë një produkt. Edhe për sa net me radhë, shkollat ndryshme, sidomos kjo pjesa e garimit që e kanë mes vete, bën të veçantë, ju jep adrenalin mrena shkollave, disa prej cilave i ftojnë nxënësit e shkollave përkatëse për me bë tifozllëk për shkollën e tyre, dhe mandej merr për masa tjera, po që e di që tashmë bëhet sa viti 3 ose i 4 që kemi organizuar këtë festival, edhe në çdo gjenerat që njerëz cilët janë shumë talentuar, po cilët nuk e dinë që janë të talentuar, po që ne i zbulojmë edhe disa prej tyre madje kemi diskutuar që edhe ti shtyjmë përpara të flasim edhe me prindët e tyre në mënyrë që ata nëse dojnë me zgjedhë rrugën e artit ose teatrit, sot është shumë mirë, kushtet nuk janë siç kanë qenë më përpara, në pjesën e pagesave dhe të buxhetit jemi shumë më mirë, prandaj e konsideroj si mundësi shumë të mirë edhe të veçantë për gjithë ata që dojnë me qenë pjesë e teatrit, sidomos teatri Gjilanit. Fillimisht me nis prej këtu, e mandej me mrit deri në realizim të ëndrave tyre deri në ku diun Broadway, Hollywood ose kudo që ata dojnë me shfaq talentin e tyre. Po çfarë mendon që i mungon diçka teatrit në përgjithësi, jo vetëm në teatrin e Gjilanit, po çka mendon që i mungon teatrit në Kosovë në përgjithësi, që duhet të ndryshoj faktikisht sipas teje? Mendoj që teatret e qyteteve, po flas, për ashtu teatrin kombëtar të Kosovës janë më të neglizhume ose të diskriminume në aspektin e buxhetit dhe kemi shumë fish më pak buxhet se sa teatri kombëtar i Kosovës. Unë natyrisht e kuptoj rëndësinë e një teatri kombëtar, po që mendoj që do duhej edhe teatër cilat janë funksionale, cilat me punën e vet kanë arrit me majt gjallë skenën e qyteteve lokale, madje edhe të plotësoj hapësira të nivelit edhe kombëtar, edhe mbar kombëtar, konsideroj që do duhej të ketë vëmendjen edhe me Ministrisë e Kulturës, të rriten buxhetet për produksione artistike, të krijohen hapësira më shumë të bashkëpunimeve në nivel jo vetëm lokal, por kombëtar, rajonal dhe ndërkombëtar. E konsideroj shumë të mirë pjesën e skenës pavarur kulturore, cilat i shoh më shumë si partner dhe jo si ata që sfidojnë, po përkundrazi na ndihmojnë me fol për një hapësirë kulturore të veçantë, sidomos disa organizata që tashmë kanë arrit me kriju një emër në fushën e tyre, jo vetëm në vend, po edhe jashtë saj. Kjo procedurat natyrisht të krijimit të produksionit artistik të lehtësohen për prodhim të artit, sepse janë shumë të koklavit të na kërkojnë shumë ondë, shumë kohë për me arrit me kriju një vepër artistike. Do doja që këto procedura të ndryshoheshin edhe të lehtësohen sa më shumë për prodhime artistike. Edhe natyrisht pastaj është pjesa e qëndrueshmërisë, rritjes stafit në brenda teatrit, krijimit të vendeve të reja të punës për aktorë të ri, me cilat ne si teatri i Gjilanit kemi marrëveshje të veçanta, po që nuk po mundemi tash sa kohë me kriju marrëveshje të rregullta me ta, pra një konkurs i cili do të pasunonte ansamblin ton që e kemi. Edhe natyrisht repertori qëndrueshëm, kjo është ajo që bën një cilësor, patjetër pa diskutim cilësor, me vlera dhe me standard, po edhe i qëndrueshëm që me mujt me i ofru spektatorit vazhdimisht program. Kjo është shumë e rëndësishme, edhe sepse sot alternativat janë të shumta, është Netflixi, janë diskutimet, debatet cilat përkundrazi domethënë nuk e ndihmojnë, po e bastardojnë hapësirën ose mediumin cilin ata po shfaqen, edhe nuk është që ndihmojnë në kultivimin e edukimin e trive tonë, po përkundrazi. Po alternativat janë shumë, janë rrjetet sociale, është Netflixi, janë filmat, i kemi shumë konkurrent me cilët nuk mund të konkurrojmë në investim të marketingut, po mund të konkurrojmë vetëm me prodhime cilësore artistike, të veçanta edhe
me mbajt me shumë dashni lidhjen me spektatorin. Dhe cilat janë planët për muajt në VM në teatrin e qytetit të Gjilanit? Në nesër, që po flasim, nesër e kemi premierën e parë të këtij sezoni në teatrin e qytetit të Gjilanit, pra shfaqja Kabare 99 e regjisorës Zana Hoxha, një bashkëproduksion me Art Polisin që e kemi. Pastaj kemi reprizat e saj me datën 6-7 dhe pastaj prap 3 reprizat e saj në javën e ardhshme. Kjo është ajo që e karakterizon këtë muaj, me rikthim të disa shfaqjeve që i kemi shumë të veçanta në repertuar, sepse pas një mundi shumë të madh dhe një vlugu të madh punëve që kemi pas në festivalin e dramës shqipe në janar, i rikthehemi punëve tona ditore. Uroj që të arrijmë të krijojmë, të fillojmë provat në fillim të marsit për premierën e re të shfaqjes fëmijëve, pastaj të prodhojmë edhe 3 shfaqje tjera në skenën e mbrëmjes dhe ta kompletojmë me 4 shfaqje premiera të reja për skenën e mbrëmjes pra për tritur dhe një shfaqje për fëmijë. Kjo është qëllimi jonë. Dhe natyrisht hapësira tjetër e krijuar për skenën e pavarur, për njerëz që dojnë me punu dhe për njerëz që e kanë një buxhet caktuar, ku ne e ofrojmë andej hapësirën e teatrit duke ndihmuar me zhvillu idenë e tyre si një formë e inkubatorit e laboratorit teatror. Andaj, këto janë ato që e karakterizojnë mas shumë të teatrin e Gjilanit dhe këto janë ato punë tona të cilat shpresojmë t'i arrijmë deri në fund. Është natyrisht edhe një dëshire kamoq me e imja që këtë teatr ta bëjmë pjesë një rrjeti të famshëm evropian të teatrove, siç është European Theatre Convention, me cilën urojmë që këtë vetë mbrana këtij viti ta marrim përgjigjen pozitive, që teatri të jetë pjesë e këtij rrjeti dhe pastaj punë tona, mundësia e bashkëpunimit me artistë ndërkombëtar, me teatro tjerë ndërkombëtare, të komunikimet zhvillohen në nivel më ndryshe dhe të krijohet një hapësirë më e madhe për prezantim në skenën ose në arenën ndërkombëtare. Dhe një mesazh për fund për të gjithë shikuesit tonë dhe çka do doni të merrnin ata nga teatri i qytetit Gjilani sa herë që vijnë këtu të marrin me vete? Unë kam thonë që disa herë që teatri nuk është postier me bart mesazhe, po na i ftoj krejt ata me armë pa diçka. Do më thonë, qofshin reprizat tona, qofshin shfaqjet tona, po më arme na vizitu. Momentin kur fillon edhe bind vetën që më arë në teatr, kjo lidhje veçantë me artistë që performojnë para publikut, arrin me të kalu nivelin, do më thonë, nështë kisha me thonë edhe human edhe njerëzor, krijohet një energji shumë e veçantë mes tyre dhe i bën mundje mirë. Në shfaqjet cilat ata ndjejnë vetën se mund të jenë pjesë e teatrit tonë, i ftoj me qenë gjithë biletat nuk kanë çmim të madh, janë shumë të përballueshme, zakonisht janë pothuajse falë për me arë me pa, prandaj edhe ne nuk është që fitojmë shumë në aspektin e shitjes së biletave, kulturës në vend, po që kam shumë qef që trit me arë me vizitu teatrin edhe vëmendjen me pas ka teatri dhe ka shtëpia jonë. Zotëri Erson, faleminderit shumë që ndajte këtë bisedë me neve për këto gjëra dhe planet të bukura të teatrit të qytetit të Gjilanit dhe shpresojna që keni me pas suksese ende më të mëdha se këto deri tani. Me shumë kënaqësi, faleminderit shumë për vizitën. E pra, shikues të dashur, kjo ishte biseda me drejtorin e teatrit të qytetit të Gjilanit, zotëri Erson Zymberi, e ju frekuenton e teatrin më shpesh sepse teatri është drejtarja ku çdo ditë mund të shihni diçka të re. Mirupafshim.